Our next verb is the verb ec, which means to walk. Again, we'll conjugate it in the present and future tense. Let's begin. In the present tense, I walk. Un ec, I walk. Ti ec, you walk. Ai or ajo ec, he or she walks. Ne ecim, we walk. Ju ecni, you walk. Ata or ato ecin, they walk. Just a distinction here to notice, some people will say ti ecen, ai, ajo ecen. So that's actually grammatically incorrect, although it is good to know that in case you hear it, because many people nowadays say ti ecen or ai, ajo ecen instead of ti ec or ai, ajo ec. Okay, so just so you know, when they say ecen, ti ecen, they mean you walk. It's the same verb, they're using a dialect, but here we're learning the standard. Okay, let's see some examples. Un ec çdo ditë për shëndetin tim. I walk every day for my health. Un ec çdo ditë për shëndetin tim. Ti ec shpejt në mëngjes. You walk fast in the morning. Ti ec shpejt në mëngjes. Ata ecin përgjatë lumit në mbrëmje. They walk along the river in the evening. Ata ecin përgjatë lumit në mbrëmje. In the future tense, I will walk. Unë do të ec. I will walk. Ti do të ecësh. You will walk. Ai or ajo do të ec. He or she will walk. Ne do të ecim. We will walk. Ju do të ecni. You will walk. Ata or ato do të ecin. They will walk. For example, unë do të ec në park nesër. I will walk in the park tomorrow. Unë do të ec në park nesër. Ti do të ecësh më shumë këtë javë. You will walk more this week. Ti do të ecësh më shumë këtë javë. Ne do të ecim deri në qendër të qytetit. We will walk to the city center. Ne do të ecim deri në qendër të qytetit. A practice paragraph using the verb in both tenses. Çdo mëngjes, unë ec drejt punës, ndërsa ti ec për në shkollë. Every morning, I walk toward work while you walk to school. Ne ecim shpesh sepse na pëlqen të jemi aktiv. We often walk because we like to stay active. Edhe miqtë tanë ecin në mbrëmje për t'u çlodhur. Our friends also walk in the evening to relax. Nesër do të ec në park për pak qetësi dhe ti do të ecësh më gjatë sepse ke më shumë kohë. Tomorrow I will walk in the park for some peace and you will walk longer because you have more time. Ne do të ecim së bashku dhe do të shijojmë ditën. We will walk together and enjoy the day. One more time, only in Albanian. Çdo mëngjes, unë ec drejt punës, ndërsa ti ec për në shkollë. Ne ecim shpesh sepse na pëlqen të jemi aktiv. Edhe miqtë tanë ecin në mbrëmje për t'u çlodhur. Nesër do të ec në park për pak qetësi dhe ti do të ecësh më gjatë sepse ke më shumë kohë. Ne do të ecim së bashku dhe do të shijojmë ditën. A vocabulary list as always. Ec, I walk. Ec. Shëndet, health. Shëndet. Shpejt, fast or quickly. Shpejt. Përgjat,
along or throughout, përgjat, lum, river, lum, përgjat lumit, along the river, përgjat lumit. The it ending there indicates that it is in the dative case. Përgjat lumit, drejt, toward, drejt, drejt punës, toward work, drejt punës, për të çlodhur, to relax, për të çlodhur, and shijojmë, we enjoy, shijojmë. And that's all for the verb ec. Please continue watching this playlist of verbs as it will definitely help you become more fluent in Albanian, and I'll see you in our next video. Stay tuned!